Të ndërruar miqtë mi, kish pasqen një dhëndër në ditën e dasmës së ti, ulur në tavolin bashkë me nusën në krah. Por krah tyre, ishte ulur dhe nëna e dhëndrit. Nusja si e bezdisur i thotë, largoje pak nëna nga këtu, është mirë të ulet atje poshtë. Djali bëri një veprim shumë të çuditshëm. E mori mikrofonin dhe thotë, kam një nënë, e kam dhirë në ankantë, kush do t'a blej nënën time? Të gjithë të pranishmit i zgurdulluan sytë nga habia. Për sëri djali thot, kush do t'a blej nënën time? E për sëri ti tre herë këtë fjali. Më pas, unë ngrit në këmbë dhe tha, nënën time do t'a blej për vete. I shkoj nënës pranë, u ullë në gjunë dhe i puthi këmbët. Më pas, deklaroi publikisht se gruan e kishte divorcuar. E mori nënën për dorë dhe dolën nga banketi. Ky lajm u përhap gjithandej. Pasi kaluan disa ditë, një burr i panjohur shkon për të takuar dhëndrin dhe i ofron atij ta martoj me vajzën e tij duke i thënë: "Burr më të mirë për vajzën time nuk kam për të gjetë. Prandaj, nëse pranon, të gjitha shpenzimet e dasmës do t'i paguaj unë."